kanë mjaftuar pak orë sheshiu që rrugët e qytetit të Shkodrës të mbushen me ujë. Një situatë e tillë krijoi probleme në lëvizjen e qytetarëve. Prezencë të shtuar uji kishte pranë bulevardit Skënderbeu, në sheshin Isa Buletini, në sheshin Demokracia dhe pranë urës Dervishbeg, ndërkohë si pasojë e mutit, disa fshate nuk u furnizuan me energji elektrike. Pas më shumë se 3 orë, situata në territorin e qytetit të Shkodrës u përmirësua, por një situatë e tillë tregon se Bashkia e Shkodrës duhet të marrë masa më herët, pasi nëse kjo situatë krijohet për pak orë shishiu, atëherë çfarë do ndodhë në sinë e dimrit?